Përshëndetje miq, sonte do të flasim për një temë që secili nga ju mund të ketë interes. Suksesi nga perspektiva e Biblës. Parimet biblike, a janë çelësi për sukses në çdo fushë të jetës tënde? Diskutojmë sonte përmes një lidhje direkte me sipërmarrjen e suksesshëm shqiptar në Malajzi Fajket Luari. Do të na flas nga eksperjenca e tij si krishter dhe si besimtar Jezus Krishtit. Përshëndetje Fajket. Përshëndetje Nela, faleminderit për këtë intervistë. Interesante, ma mërmendja që do jetë sot. Po, pa diskutim, uroj që t'jeni mirë familjarisht. Shumë mirë, shumë falenderit. Ju si jeni? Jemi shumë mirë në krye të punës. Më pëlqen bluza që ke veshur. Ti tregon që je vërtet patriot, i shqiptarve, i Shqipërisë. Bluzja ime më e mirë kjo orë. Shumë bukur. Pyetja ime e parë për ty. A e konsideroni vetën tuaj të suksesshëm? Po. Wow, para se të më pyesje, e konsiderova. Tani që më pyete, po e dyshoj. Jo, bisha ka. Po, me tënë të vërtetën, varet si e përcaktojmë suksesin. Ka shumë përcaktime në përbot. Çdo person e shikon suksesin nga perspektivat të ndryshme, po nga perspektiva që e shikoj una, që është themeluar nga bazimet e Biblës, them se po, kemi arritur një farë suksesi në jetë dhe përgjigja me shkurtër është po. Po, pa tjetër, pse jo. Por çfarë do thotë jesh i suksesshëm në biznes? Suksesshëm në biznes. Sot ke shumë pyetje interesante, Nela. Edhe nuk janë pyetjet shumë të thjeshta. Pyetje të vështira. Po do mundohem patjetër. do mundohem. Suksesi në biznes. Duke parë parimin e themeluesit të biznesit, çdo biznes zgjidh një problem të jetës, një problem të botës. Edhe nga një perspektivë duket sikur sa më i madh problem zgjidh një biznes, aq më shumë i madh duhet të jetë biznesi. Po varet gjithashtu se si njerëzit të si e menagjojnë biznesin e si jetë në biznes. Nga përmendimin tim, suksesi biznesit duket nga, do përdor një shembull që dha Jezusi në Bibël. Kër Jezusi tha thjesht në Bibël që ku e dini se thi një pem është një pem e mirë apo një pem e keqen? Okej? Edhe ai përgjigja është do me thënë se një pem duket nga fruti, nga frutat që dalin nga peman, që është një pem e mirë apo jo. Do me thënë, në qofë se është një pem mole, nga e dine që pema është një pem e mirë apo e keqe. Well, do presim stinën kur të dalin frutat e molës, edhe do shikojnë frutin dhe dhemi, kjo që nga një pem e mirë e molës. Gjithashtu për portokalet, apo çfarë do lloj bimesh apo pemës. Biznesi është e njëjta gjë, është i njëjti parim që Jezusi tha për pemën, është për jetën e individit, gjithashtu edhe për biznesin. Për biznesin ton, suksesi jon gjithmonë varet nga frutet që kemi. Okej? Okay? Sidomos në këto situata që po jetojmë tani, jam shumë i prekur nga zemra në mënyrë të mirë, jam shumë i falendëruar ndaj Jezusit dhe favorit të tij sepse edhe në këto momente që shumë njerëz thonë që jemi në për krizas, nga pandemiku i Covidit dhe këto gjërat që po ndodhin rreth nesh, po prap biznesi jon sa vjen e jep më shumë fruta. Tashi në mënyrë natyrale mase nuk mund të shpjegohen dot, sepse nuk ka kuptim në mënyrën natyrale, por ama është e vërtet në jetën tonë, sepse si thash është tamam fruti i biznesit. Edhe në qofë se po të bazoj vetëm nga kjo ana e frutit, them se biznesi gjithmonë mund të matet me andat e frutat që bënë. Pra, si pas asaj thënjes si Jezusit që pema duket nga frutat. Nga frutat, e nga frutet të mira, kjo është e rëndësishme. Fajket, çfarë roli luan paraja në jetën tënde dhe çfarë marrëdhënie keni me të? Paraja është shumë e rëndësishme në jetë, nuk diskutohet. Okej? Është mirë që në këto vite që jetojmë, edhe kisha e Jezu Krishtit, kur flas kisha, por flas në përgjithësi,
ikën ato kohë që njerëzit e shikonin parat si diçka që ishte si gjë e keqe, si gjë se fundit paraja është thjesht një vegël. E kuptoni, është thjesht një vegël, është thjesht një vegël që duhet në jetë. Edhe është një nga veglat më të rëndësishme të jetës, përveç ajrit tonë, të flasim të mamë biles, është edhe më liber. Është një nga veglat më të rëndësishme që na duhet, sepse të flasim hapur fare, edhe kjo intervista një që po bëjmë, okay, po mos të kishim këto veglat, po mos të kishim në internet, në wifi, nuk do kishim të mundur të bënim këtë intervistë, por mos të kishim një kompjuter, një laptop, apo një kamera, apo një mikrofon. Çdo gjë që kemi tani këtë që po bëjmë këtë intervistë varet nga paraja. Po, çdo gjë kushton. Po, prandaj po prap, sado që ka aq rëndësi aq të lartë, prap, është thjesht një vegël e jetës. Okay, është thjesht një vegël e jetës. Dhe unë kështu e shikoj gjithmonë si një vegël e jetës që na duhet që të provojmë ato frutet që na duhen për mbretërinë e Zotit. Okay? Problemi me paranë është thjesht kjo, mbase ti do ta pyesje, po unë po vazhdoj. Po mund vazhdoj. Problemi i parës ishte po Bibla e ka shumë të qartë punën e parave, edhe Jezusi vet foli më shumë në Bibël për para, e kupton, se sa për kur i thon për parajsën dhe për ferin. Për shembull, një nga principet e Biblës për paranë është që e vetmja e keqes parash është kur ne bjem me dashuri, bjem në dashuri me paranë. Këtë tha Bibla, kjo është i vetmi problem që ne duhet të mënjanojmi, mos të atësh, mos të jemi të ngjitur apo të, si thua, të martohemi me paranë, aq shumë sa të bjem në dashuri me paranë. Kjo i vetmi parim në Bibël që është shumë i qartë, është kristal i qartë, që dashuria mbi paranë nuk lejohet. Nuk kemi shumë shprehje për fjalën e dua, për shembull. Unë mund të them, Nela, për shembull, i dua shumë fëmijët e mi. Po. Okej? Okay? E dua shumë Olivien, gruan time, nusën time. E dua shumë makinën time, një makinë që ngas. E kupton? Sepse përdoren gjithmonë një fjalë, e dua. I love my car. I love you. Është një fjalë. Prandaj unë tani fundit kam ardhur në këtë realizim që nuk e përdor thjesht në çdo moment këtë fjalën e dua, e kupton, që ta, sepse nuk dua që e njëta fjalë të përdoret për një makinë që është thjesht një vegël tjetër e përdor për i tjetën, apo për një kompjuter, apo për një motorbike, nuk e di për çdo lloj gjëje, e kupton, se kemi një tendencë si njerëz që jemi që si mund të kemi të njëjtën dashuri për gjërat, e kupton, qoftë për një makinë apo orë, apo për një unazë të mirë, apo çfarë do gjëje që kemi ne, edhe për një shtëpi. Kur po bëja ca mësime për Biblën këtu para një 3 vjetësh ma merë mëndja, kisha në një klasë, ishte një grua, pak e moshuar me mosh, edhe erdi se kisha këtë klasën, do me thënë mësime dhe Biblës njërë një javë, i bëja. Që erdi kjo motra krishtere, nuk ishte shumë kështu si e gëzuar, ishte që si e trishtuar. Edhe unë e pyeta, i thash, pse duker si e trishtuar? Se unë po bëja këto mësimet e ndryshme në lidhje me parat. Okay? Ajo ishte vetëm tema ime për këto të klasës. Edhe ajo tha, bisedova me burin, tha, edhe kemi vendosur të shesim shtëpin. Tashun, po shumë mirë, tashun, me që po shisni shtëpin, mbase shtëpia, sa vjet ke qenë në shtëpi? Oh, tha, kemi jetuar në atë shtëpi, tha, për 25 vjet. Okej, thash, ç'të keqe ka? Tash, mendova mbase një nga arsyet që ajo është mbase e mërzitur, sepse mbase vlera e shtëpisë ka rënë, për çdo, nuk e di çfarë ajo, ose në një arsye tjetër. Por tha, tash, po mbase vlera e shtëpisë ka problem. Jo, tha, po ta shesim në shtëpin tani, ta do fitojmë shumë para të madhe. Po ti duhet t'jesh e gëzuar, pse je kaq e trishtuar. Ajo shoqja krishtere tha, jemi shumë të mërzitur, tha, sepse duhet ta shesim shtëpin. Edhe mërzitja ishte sepse ajo tha, jemi shumë të lidhur me atë shtëpi. Kemi faqeta, kemi ndëjtu në atë shtëpi për 25 vjeta. A vjen shumë keq, ishim shumë të lidhur. Edhe kjo është problemi me ne njerëz në këtë botë. Sepse lidhemi shumë me gjërat që janë të përkohshme. Bibla është shumë e qartë, thotë këto janë të gjitha gjërat të përkohshme, qoftë makina, qoftë shtëpia, qoftë çdo gjë. Okej? Okay? Po është
si ta them, është gjëra që ndodhin, janë gjëra që ndodhin. Edhe, po mirë i thash asaj, ti a fiton lek, me që do të ashesësh shtëpin. Ajo sa po fitojmë dhe fitojmë shumë sa. Po mirë thash, pse nuk mendon që, edhe pse e limiton, okay, pse i bën kufi Zotit, se duke menduar që me që ke qenë në këtë shtëpi të mirë për 25 vjetë, për tani për çfarë lloj arsye duhet ta shisni me burrin, okay, po do merrni një shumë të madhe parash, pse nuk mendon se Zoti do të bekoj mbase me një shtëpi akoma më të mirë? E kupton? Edhe këto janë gjërat që i shikoj shumë në rjetin ton të krishterë, se edhe si shosha se një nga pengesa tona është që ne bjem me dashuri, dash me shtëpin, ose me një makin, ose me edhe me sukses. Kjo është një rrezik tjetër për gjithë njerëzit e botës, po edhe ne të krishterë. Po. Edhe për ne të krishterëve. Po nuk e di për në Shqipëri, po në shumë vende të botës, edhe këtu në Malezi, neve kemi si, themi këshu, njerëzit japin si tip çmime për njerëzit që fitojnë awards, kjo shi themi, në çmime për keni arritur një farë suksesi. Edhe japim çmime të ndryshme, ha, me vlerë monetare. Shpërblime, shpërblime. Trajtimi i parasë është një temë shumë interesante në Bibël, Enela. Edhe unë, si që thash në fillim, intervistën e parë që bëm, për një 7 vjetë me gjithë olive e vuajtëm shumë, nga që nuk e trajtonim paran ashtu si shtosht e Bibla. Edhe prandaj dhe vuajtëm shumë, prandaj dhe vuajtëm shumë edhe u futëm në gjoba, në gjoba me këto kredit kartat. Edhe para ma, kur filluam të merrni mësimet e Biblës për para, atëherë jeta jonë ndryshoj komplet. Unë po vuaja me Olivjen vit pas, të vit, pas viti, edhe prap, shikoja të njëjtën Bibël që ma dha i bosi, kjo është e njëta Bibël e vitit 2003, edhe këtu a i më shkruajti me dorë në vetë, okay, që është nga vargjet shumë të famshme të Biblës, është nga libri i Jeremijes, 29:11. Sepse unë i njohë mendimet që kam për ju, thotë Zotin, mendime paqeje dhe jo të së keqes, për t'ju dhënë një të ardhme dhe një shpresë. Të shi, versioni që kam unë anglisht këtuja, është pak ndryshim këtu, se thotë, Zotin ka planet, unë Zotin thotë kam planet në shumicë, që kam për ju, planet të prosper ju, prosper, ose të begatis, japë sukses. Okay? Një të ardhme të mirë. Okay? Kështu që ne kur filluam të shikonim para nga perspektivë e Biblës, çdo gjë ndryshoi në jetën. Na pse po vanim ne? Në qoftë se mban mend në intervistën e parë po thosha që një nga parimet kryesore të Biblës është që të kërkosh mbretërinë e Zotit numri 1. Dhe Jezusi tha, të gjitha të tjera do vinë në jetën tënde. Edhe gjërat e tjera që po thoshte ai, po fliste për mos u mërzisni, thoshte mos keni merak, o ça do ham, ça do veshim, ça do bëjmë nesër, qyshte, thash isha rrit mos e vrisni mendjen për këtë rreth. Shikoni për mbretërinë e Perëndisë si numër 1, këto gjëra të gjitha do vinë ke juve. Do vinë shtesë. Kjo ishte parimi i parë, po të gjitha do të vinë si shtesë në jetë. Mi po ne nëse kuptuam këtë për 7 vjetë. Edhe një nga parimet që ne që është parim praktik, okay? Kjo kanë qik debat shumë, edhe në gjithë botën kam shumë debat, po unë nuk duhet të debatoj me njerëzit sepse është nga eksperienca e jetë time. Kështu që kështë do që do debatit e mbaje debatin për vete, se unë kam vetë jetën time si dëshmim. Edhe një nga parimet kryesore që ne e vum në aplikim me Olivjen, kur takuam një pastor, edhe tha, ju tha duhet të bëni, të jepni Zotit 10%. Që është thonë në Shqip. Një të dhjetën, 10% e çfarëdo që ju fitoni. Po. Por ama, ky aspekti parave, e kishim lënë kur i thënë mbra paskenës. Nuk i kushtonim rëndësi fare. Edhe po vuanin dhe po vuanin dhe po vuanin dhe faleshin, nuk shikonin përgjigje, shkonin për gjërat e ndryshme në kish, nuk gjenin dhe përgjigje. Gjigje ishte, kur i thonë, shumë e qartë.
duke e nderuar Zotin me të dhjetën e të gjitha të artë, të shpagëlloj të artë, të që që thonë, të ardhurat, shpagëlloj pagesa që dinim të kneve qoftë nga biznes, mm-hmm, o rogat, o, edhe nderojmë Zotin me atë. Na, nga, kur flasim nga aspekti natural, kjo nuk ka në një loj logik pare. Për bëj një shembull, në qoftë se unë po vuaja duke fituar $1,000 në muaj, kisha duhet të paguaja për çdo gjë, për shtëpin, duhet të paguaja për elektricitetin, edhe gjitha gjërat që duhen në jetë, e kupton? Edhe parat nuk më dilin. Na, si ka mundësi të më dalin mua parat, është e njëjta para për shembull, $1,000, po tani unë duhet të heq 10%, do të thënë $100 për të ikin. Në bazë të Biblës, duhet të ndëroj Zotin me atë, edhe mua më ngelen $900, edhe tash i hajt se unë do bekohem më shumë, sepse kam $900. Kështu që nga ana naturale, kjo nuk ka kuptim fare. Nga ana intelektuale, kjo nuk ka asë një loj kuptimi. Po kjo është e bukra e Biblës, se Libri nuk është një bukë natural, është një bukë super, ju e përdoni shumë fjallën super, është super natural. Është një ligj shpirtëror, është një bukë shpirtëror. Fajket, keni si përmarje ndërkombëtare, në një farë mënyre jeni dhe një njëri publik në ambientin ku ju ndërveproni. A mund të ta konsideroni vetën të famshëm? Fama erdhi në fakt kur, ja, kur vajti, kur bëra këto imitimet e këtij Mr. Binit, karakterit e Mr. Binit, fama erdhi si e papritur, kur i thonë erdhi kështu si brenda natës, kur i thonë, bën një diçka, vajti virale, e kupton, radio, televizor, të gjithë donin të bënin intervista. Ma mërmëndja kemi më shumë se 5 milion a 6 milion parjet kudo në këto platformat të ndryshme, nga YouTube, në Facebook e këto. Edhe fama erdhi, po nuk është një diçka që ka shumë rëndësi për mua, po, me thënë të drejtën. Atër këtu dua të bëj një pyetje unë për famën. Pra, si ruan balancën ndërmjet famës, njeriut, publikut, për para njerëzve, për para Zotit? Unë gjithmoj vete ke burimi i jetës. Burimi i jetës. Do më thënë, ku është burimi kryesor i jetës? Si që thashtem për para, burimi im kryesor është Jezu Krishti. O nuk isha mundësi të isha ku jam sot, pa Jezu Krishtin në një, në mëri dy, bashkëshortja ime. Në shumë mundësi. Pra na gjithonë, edhe fama, kur i thonë, shrenësi ka fama, sot mund të jesh i famshëm, nesër nuk mund të jesh i famshëm, to janë gjitha gjëra të përkohshme. To nuk janë gjëra që, e kupton, kur të takoj Jezusin, kur i thonë, në fytyrë, edhe ai do thot, oh, Fajket Luari, bravo, bravo, u bërë shumë i famshëm. Zbesoj se ka rëndësi për Jezusin për gjera. Por ama, mund të ketë një farë vlere, në qofë se fama jote, fama juaj, fama jon, mund të influencoj njerëzit rreth nesh për mbretërinë e Zotit. Atëre fama ka një farë vlere. Në qofë se nuk është për këtë vlerë, atëherë fama është kot fare. Nuk ka asnjë lloj vlere. Bines, para tani afër në fakt kishin ca oferta që njerëzit të na jepnin disa shpërblime me kupa për biznesin, për gjërat që kemi bërë. Mm-hmm. E të them të drejtën, neve i anulluam, them no, nuk ka nevojë për këto kupat e gjëra që dalin në skem edhe të marrin këto. Thjesht nuk e ndjen që ishte e nevojshme. Edhe gjithmonë kështu është, kemi atë perspektivën. Gjithmonë vemi ke burimi kryesor. Burimi kryesor për neve është Perëndia, është Zoti ynë, është Jezusi. Përgjithsisht njerëzit i kushtojnë bizneset me orare të zgjatura për të patur një jetë më të mirë nga ana financiare, por ju në pak raste përfundojnë të humbasin edhe familjen e tyre. Çfarë peshe ka familja në jetën tënde? Mund të humbasim çdo gjë, tani që po flasim, mund të humbasim çdo gjë. Por ama çfarë na ka ngelur? Besimi në Zotin, besimi në Jezusin, numri 2, familjen. Nuk ka gjë tjetër më shumë vlerë se kjo. Nuk ka gjë tjetër më shumë vlerë se kjo. Edhe kur kam lexuar disa historira shumë interesante të qofshin pastora, njerëz, kur i thonë general të Zotit, se edhe ajo është si biznes në vede, kur i thonë, e këmëdhon, jam shumë i angazhuar për Zotin, sa që shumë general, kur pash biografit e tyre,
historitë e tyre, disa nga ata general që ne akoma i respektojmë, sepse influencuan gjithë botën për emrin e Jezusit. Por ama shumë nga ata, kur i thanë, lënë më njanë familjet e tyre. Edhe shumë brezat e atyre, do me thëmë fëmijët e tyre, mbase përfunduan në përbot si të humur, kur i thonë pse, sepse mbase njeriu ose buri familjes nuk ishte në familje, ose figura e babaj mungonte në familje. Edhe fëmijët e kanë shumë të nevojshme këto figurat e babaj dhe figurën e nënës. Prandaj, sidomos për neve që jemi në biznes, është një tendenci shumë që të angazhohemi aq më shumë me biznesin, të arrim nivelin tjetër, nivel sa më lartë, por gjithmonë për mua, sidomos familja ka gjithmonë më shumë rëndësi se sa biznes. Po, prandaj them gjithmonë, prapë tek ajo baza, mbase kjo është tema jonë për sot, dashuria. Kthehemi aty. Është, domethënë, dashuria tamam. Nuk duhet të bjem me dashuri dhe me biznesin. Është thjesht një vegël, është një nga veglat që ne e përdorim për të arritur diçka për lavdin e Zotit. Mund të bëj sot biznes, mbase nesër nuk bëj biznes, mbase nesër mund të bëjmë pastor. Nuk e di, varet çfarë plani ka Zoti dhe unë do ta ndjek aq sa të kem mundësi, e kupton? Prandaj asnjë nuk duhet të lidhemi aq shumë edhe të martohemi me biznesin. Po. Familja gjithmonë ka rëndësi më të madhe. Pra ne duhet të ruhemi nga ky kurth sepse ka rrezik që biznesi të kthehet në qëllim në vetvete për jetën e dikujt. Tamam, edhe është ky problemi se këto janë të tamam si zinxhir këto gjëra. Në qovë se unë filloj të, kur i thonë, të bje me dashuri me paran. Tani, si do të afitoj paran? Okej, fillova biznesin. Biznesi filloj të eci, ua, pashtë disa hapat të suksesit. Po, hapta të sa hapa, do me në thëmë mund të arri akoma më lartë. Kështu që vazhdoj biznesin akoma më shumë. Kështu që qa do be? Kjo dashurie tani, po lidhet, e dashuria gjithmonë betë më e madhe për biznesin. Do vi një moment, edhe ka shumë raste të tilla në gjithë botën, kam lexuar, kam dëgjuar shumë raste të tilla që njerëzit filluan duan Jezusin, thonë haleluja, Zoti është i mrekullueshëm, më i mirë, por kur filluan këto sukseset në përbot, ato të arrinë një farë suksesi në botë, qoftë biznesi, qoftë i famës, e këto gjërat, filluan që ta linin Jezusin me njën, edhe u angazhuan. Na, çfarë ndodh me këtë? Tani biznesi bëhet zoti i personit. Në qovë se unë jam pronari i biznesit, dhe më thënë unë jam zoti i biznesit, ose zotëroj biznesin, tani biznesi është bërë zoti i im. Biznesi po më kontrolon mua. Ne po të jemi të çmendur për biznesin, në çdo kohë do vazhdojmë të bëjmë biznesin papushuar. Pandalim. Këto janë disa nga shenjat. Tashi varet, kanë ca njerëz që nuk i rrjet pa punë, për shembull. Një nga njerëzit të tillë është një person që unë po jetoj me atë. Është Olivia. Është tërkohë në punë. Unë kam parë. Por ama varet si e shikon, ajo e ka atë si një është si një cilësi e personit. Ajo është shumë punëtore. E kupton, është shumë punëtore. Domethënë, nëse do të torturosh Nusentin e Olivien, i thuaj mos bëj asnjë gjë. Është torturimi më i madh në jetën e Libjes. Okej. Fajket, unë dua të marrë shkas nga kjo që sa po the, ti je tërkohën aktiv, unë kam parë dhe postimet që bëni në rjetet sociale, je me lidhja online, ti je dhe motivues, je tërkohën i zënë, por shoh që merresh me sport edhe i kushton shumë kohë familjes. Si arrin ti ta mbash të balancë? Nga që kam një nëse që punon shumë, kështu që unë s'do të punoj aq shumë. Ajo është përgjigja më e shpejtë. Po në fakt, nga ana serioze, varet nga prioritetet e jetës. Çfarë ka rëndësi në jetë? Çfarë ka rëndësi në jetë? Në qoftë se mbalmën intervistën e parë, thashë që vojta shumë nga shëndeti. Kisha shumë sinozit, të shtimat, hundët e këto, i kisha shumë keqë. Edhe falenderoj Jezusin që më komplet më shëroi, nuk më kthen asnjëherë ato simptomat që kam pasur. Edhe nga ato, nga që vuajta gjatë ato vite, sidomos kur isha student, isha shumë keq.
Zëresisht do javë shkoja të shikoja doktorin në universitet. Edhe erdhi momenti që thash, ua, shëndeti është gjithmonë, shëndeti është pasuri. Prandaj i kushtoj gjithmonë çdo ditë të paktën gjysmore deri në një orë fizikulturës, qoftë vrapi apo pishina apo çfarë të kemi, domethënë këtu për kollaj për të bërë. Sidomos tani me Covidin kemi një çik gjërat më të vështira. Po prap, sot për shembull para intervistës me Olivien, nga që rrim në një apartament të lartë këtu, bëjmë deri në kati 40 edhe zbresim pa prap. Domethënë gjen mënyrën si të aktivohemi nga mënyra fizike. Prap nga ana e spotpoche për postet në Facebook aktiv. Pata në fillim thash ja vlen as ja vlen të sakrifikoj kohën të bëj postet pas së dyja në ditë, tre në ditë, katër në ditë, se çfarë po ndodh në jetën. Po kur fillova këto fizikultura dhe po i bëja poste ditë për ditë, një nga ish kolegët e mia, kur isha në zyrë përpara kur punoja për bosët, një nga ish kolegët e mia më bëri një mesazh dhe tha: "Ej, duke të parë ty sa që bën fizikulturë ditë për ditë, duke parë disiplinën tënde, fillova dhe unë të bëj fizikulturë tash." Edhe po mendojsha, wow, çdo post që po bëj kam unë në Facebook, njerëzit që shikojnë po bëkan ca decision, po bëkan ca vendime në jetë, për jetën e tyre, qoftë për shëndetin, apo qoftë për paran, qoftë për financat, apo qoftë për marrëdhëniet, burin e gruan e këto gjërat. Prandaj këto më motivuan mua që çdo ditë të vetë paktën 2 apo 3 postet në Facebook, edhe dua t'i mbaj gjithmonë reale, jo gjërat ti shpe koti, është tamam jeta jo, në më thëmë i the njëzve, o sa o zura, o po sa bëra një laf me Olivien, sepse kjo ndodhi apo këto gjëra ndodhin. Në më duhet i bëj gjërat reale që njerëzit të lidhen me postet, që mos të kemi kështu si tip distance. Po kjo është një nga motivimet që gjej kohën, do të thënë, për shëndetin, për social media. Duke parë, do të thënë, prapë tek bazimi që tha Jezusi ke pema. Kur e shikon pemën, tha si e di që pema është e mirë apo e keqe, varet nga fruti. Që kur e bëjmë edhe këto postimet në Facebook apo social media, ne prapë shikojmë frutin, çfarë është fruti, çfarë po thonë njerëzit. Okej? Po. Pra ti je vërtet natyrë motivuese, je motivues për shumë persona, por ti këtë do të cilësoje dikë që të motivon në vendimet tuaja apo në mënyrën se si i bëni gjërat? Megjithëse ti tërkohën gjatë intervistës në një farë mënyre gjithë të ja ke etiketuar përëndis. Po, tamam. A i shburimi kryesor. Po, unë, ne besojmë shumë në partner me disa ministri krishtere në përbot, edhe disa nga këta, kur i thonë general dhe zotit, i kemi shumë si tamam si shembull, si qefetien e las si shembull. Ky general në fakt tani është në parajs, tani është në Jezusin. Po kjo është një bibël shumë interesante që e kam blerë në 2015. Nuk e shikon dot mirë këtu, po do të shikoj kutin që erdhi. Nuk e di e shikoni dot. Quhet shumë e qartë. Ai generali e ka emrin Maurice Cerullo. Është shumë, ka qenë shumë njëri interesant kur e zbulova, sepse ai me prejardhje jehudi, edhe ka qenë një fëmijë jetim. Një fëmijë jetim, në më thënë s'kishte, nuk e di, prindrit e lan, e gjetën në një, si bebi, si një fëmijë, edhe ai u bë një nga generalët më të fuqishëm të Zotit. Ai sa ndëroi jetë, s'ka shumë. Edhe në 2015, unë bleva këtë shi si thotë, Financial Freedom Bible, Financa e liris nga Biblia. Është një Bibel shumë fantastike me parime shumë të fuqishme për punën e financave dhe parave. Okej? I'll share something else. Po ju tregoj një tjetër për shembull, një libër tjetër. The Holy Spirit, Shpirti i Shenjtë, Your Financial Advisor. Creflo Dollar. Okay, një ministër tjetër në Amerikë. Po shi që thot ai, kush është ai që ju mëson juve thot për financat? Shpirti i Shenjtë. Okay? Këta janë disa nga ata që janë shembujt e mi shumë të mirë. Pra fajket nga gjitha diskutimet tona, dalim në përfundimin e vërtet është fakt që kush vënë në zbatim parimet biblike,
Dhe i vënës batin vërtet me zemrën e tij sigurisht që do të çojë frytet. Dhe kjo funksionon njësoj tek të gjithë. Tamam. Fajket, unë dua të falenderoj. Të falenderoj, të uroj shumë suksese, Fajket. Do të dëgjohemi sërish për tema të tjera interesante. Falenderi shumë, Nela, falenderi shumë e gjithë skuadra e TV7-ës. You guys are the best. Falenderit shumë. Falenderit, falenderit për sinqeritetin edhe për natyrshmërinë tënde që ti na përcjell. Rofshi, rofshi. Zoti ju bekoft gjithmonë. Falenderit, suksese. Për ju që po na ndiqni tek Bibla, Psalmi 1 më vjen ndërmend ky varg. Ai që gjen kënaqësinë e tij në ligjin e Zotit, do të jetë si një pemë mbjell përgjatë brigjeve të ujit që jep frytin e tij në stinën e tij, e të cilit gjethet nuk i fishkën e gjithçka bën, do të ketë mbarësi. Mos u largoni, ne rikthehemi pas pak në programin Familja 7.